Por çfarë po ndodh në Itali kur në Britaninë e Madhe një mutacion i ri i koronavirusit ka shqetësuar të gjithë botën dhe ka sjellë edhe mbyllje të aeroporteve apo edhe të udhëtimeve të formave të ndryshme drejt këtij vendi? Na e thot në këtë moment në një komunikim të drejtë për drejtë mjeku shqiptar në Spitalin Luigi Di Sacco në Milano, kemi doktor Albert Trocin. Doktor, përshëndetje, dëshirojmë të jeni mirë. Përshëndetje, faleminderit. E nisim nga ajo se çfarë është duke ndodhur në fakt me mutacionin e ri të koronavirusit. Ndoshta gjithmonë duhet një zë eksperti për të sqaruar se në fakt sa i rrezikshëm është ai mutacion dhe çfarë masash ka marrë Italia në lidhje me marrëdhënien që ka me Britaninë e Madhe, qoftë toksore, detare apo ajrore. Siç e dini, ky variant i ri, nëse më lejoni ta filloj se si u zhvillua, se si u njohëm me variantin e ri. Ndodhi diçka e çuditshme në Londër. Pati një rritje të rasteve nga 100 për 100 mijë banor në 400 për 100 mijë banor në 2 javë, dhe kjo si thua ngriti pak ato antenat surveillantëve dhe filluan duke bërë ato që quhet sekuencimi i gjeneve, duke ditur që Anglia ka një kapacitet për të sekuencuar gjenetikisht virusët më të lartë se çdo vend në botë, duke ditur që në ekstrem në vendin ku vjen dhënat gjenetike të viruseve që janë izoluar, rreth 120.000 nga 270.000 janë bërë vetëm nga Britania e Madhe, në fakt të kapacitetit ato, më themi që ishin të parë që të pangë të variant të ri të virusit. Dhe kjo mund të jetë edhe një nga shkaqet që e quajmë situash mutacioni angles, po si pas meje dhe si pas shumë të tjerve, virusi tashmë është izoluar edhe në vende të tjera të botës, që ka të thotë që virusi, kjo formë mutante, që jep një avantaj nga ana e zhvillimit dhe avantaj nga filogeneza, është mund tjetë përhapur tashmë në Evropë dhe në botë. Se kemi patur disa variante që kanë situash në kanë vënë në alert, ka qenë varianti i spanjol, si që dini i gjatë verës, është një varianti i Afrikës jugut dhe varianti angles. Këto kanë parka shumë karakteristikat njëta, sepse ka pasur një mutacion në atë që quhet në domenin e site proteinës, në glikoproteinës spike, që është e rëndësishme për futjen e virusit në përqeliza, por vetëm kjo dihet tashmë, dhe këto dhënat, si thua, nga dhënat që janë marë, që janë parë nga ky mutacion, e rrit atë që quhet numri R i riprodhimit të virusit me 0.4, dhe më thënë, në krasim që sikur është virusi ancestral, e rrit me 0.4, dhe duke bërë, si thua, disa deduksione dhe rrjedhime nga ana statistikore, me ndodhë që kjo mund të rrisë në 70%, që është ai numri i famshëm që doli dhe i frikshëm rritjen e ngjitjeve të virusit. Po këto janë thjesht modele për momentin, kështu që nuk kemi akoma shumë dhëna për të thënë që është diçka e tmerrshme. Unë besoj që duhet të jemi të qetë, është shumë e qartë që vaksina vepron dhe është aktive edhe ndaj këtij virusi, ndaj këtij mutacioni, sepse nuk kemi vetëm një mutacion për kundra me të cilën vaksina është bërë, proteina spike ka shumë subunitete dhe mund të jemi të qetë. Por edhe në rasin më fatkeqë, si kur virusi, vaksina mund të kishtë një efikasitet më të ullët, tashmë që dim se si bëhet vaksina, brënda 6 javësh mund të riprodhohet një vaksin me kapacitet, me situashme me gjenë virusin e ri. Ndërko, doktor, qëfar po ndodh me masat e shtuara në Itali? Kemi parë që është rënguar shumë kufizimi i levizje si në Angli, por edhe në shtetet të tjera të Europës. Qëfar ka dikaruar ndërko qeveria edhe në kuadrë të afrimit festave? Tërë, në kuadrë të afrimit festave kemi një mbyllje gjatë kohës krishtlindjeve, do kthehet e tërë Italia në këto 3-4 ditë në një zonë të kuqe, pasë do rikthehet një lehtësim dhe një rikthim i zonës kuqe për festat e fund vitit. Kjo për të viktuar atë që është ngrumbullimet dhe rritjen eksponenciale të rasteve, kështu që qeveria ka marrë... Pra kemi një lockdown total, po themi? Kemi lockdown zonë kuqe e tërë Italia, do të që ne mund lëvizim vetëm për nevoja jetësore dhe themelore, nuk do ketë më lëvizje si tashmë që nga e hona ne nuk më lëvizim për shumë në krahinat në rajonat të tjera, ka filluar me shkallë kë për forcimi masave, dhe në ditët që janë afrë krishtinje, shu që para krishtinjeve 24, 25, 26, do jemi 3-4 ditë dhe jemi zone kuqe, pasë do këthejmë prapë një zonë si të ashtë të verdhë, dhe prapë në 31 dhe një do të jemi zone kuqe. Janë marë masa, kemi dhe lajme pozitive, si që dini, me 27 është deklerua që do jetë Vax Day,
kuptimin që në mënyrë simbolike do kemi dhënjën e vaksinave të në gjithë shtetet e komunitetit evropian. Ai që është i pari beso do bëhet në Romë, në Institutin Palancani, mund do të jetë një infermiere bashkë me dy mjek që do jenë të parët që do marrin vaksinën në drejt për drejt. Po. Dhe kjo do t'jape pastaj nga fillimi i janarit asaj që quhet fushata e vërtetë e vaksinimit me dozat e parë që do vinë nga Pfizer. Është qartë. Ndërkohë doktor, si e keni situatën nëpër spitale, se fatmirësisht në Shqipëri ka disa ditë që raportohen një numër rastesh të reja, ndërsa për shembull tani që kemi edhe informacionin tonë të minutave të fundit janë 389 të prekur të infektuar gjatë 24 orëve të fundit, po krahasuar me ditët kur kemi arritur gati në 900, kjo duket një shifër të jetë pozitive. Në Itali çfarë ndodh në lidhje me këtë çështje? Edhe ne kemi patur një ulje të rasteve, një stabilizim të kurbës, por nuk kemi një ulje ashtu si që priti. Optimiste, numrat vazhdojnë të jenë akoma të lartë, por nuk kemi rritje, është stabil dhe kemi këto rastet në këto moment një kurbë të sheshtë, por prapë me numra shumë të lartë, sepse numri i vdekjeve si do që tjetë ngellet mbi 400 në ditë, që është një numër i rëndësishëm. Edhe pse par dje kishim raste më të ulta, por duke patur parasysh që në fund javë kryen më pak testime edhe numri i pozitive është edhe me i ullët. Për të viktuar, se si që pam, janë marrë shumë masa, por prapë gjatë fund javëve kemi patur një dyndje të personave për të bërë dhuratët e krishtlindjeve, dhuratët e vitri, dhe kjo, si thuash, e vëri pak në alert, në warning komitetin teknik, që soli në qeverinë këto masa të reja të rrepta. Në qartë. Ndërko, nga nga tjetër, doktor, flasim pak edhe në lidhje me atë se qëfar pritet ndodhë me vaksinën. Impenjimi ose injektimi në javën e parë dhe përfshirja të gjithve për ta bërë këto në javët e para të janarit. Sa shprezdonës mund të rezultoj krasuar edhe me eksperiencat për shumë që kanë patur vendet të tjera si Britania e Madhe, e cila pavarësisht se e nisi e para dhe u duk se ja holi paq të pak të në situatave të rënda, u shpik ose thanë që ka një mutacion të ri që e ktheu sërish në një gjendje alerti. Pra, a është vaksina fillimi i fundit të pandemisë COVID-19? Vaksina shpresojmë që tjetë fillimi i fundit dhe duhet tjetë fillimi i fundit, por është një punë shumë e gjatë, sepse si që dim, nuk është se me fillimin e vaksinimit ne i kemi mbaruan problemet tona. Që t'jemi të mbrojtur dhe të kthehemi në jetët tonat më parshme, si që ishte më përpara, si që dim, si që ka shprehur dhe BSHO-ja, duhet kemi të paktën 70-80% popullsisë të imunizuar në mënyrë aktive ose pasive me atë vaksinës. Kështu që është shumë e gjatë rruga, e rëndësishme është që të filloj vaksinimi dhe sa më shumë persona dhe sa më shumë shtete dhe duhet të, si të thuash, duhet të jemi, Evropa po e bën këtë që në mënyrë që po mundohet që në mënyrë të barabartë të shpërndaj vaksinën, sepse si që dim, virusi nuk është se njef kufirë, nuk është se njef shtete, kështu që në qofë se një shtetë ka një popullsi shumë vulnerabil akoma dhe të pa imunizuar, ai do tjetë po përsëri në vazhdinjë një shtet në rezik, kështu që kjo du të shikoha detyru që është obëshës kjo, në shqit në mënyrë edhe më globali, vaksinimi i komplet globit. Mirë, falemderit doktor për të komunikimet të drejt për drejta dhe shpresojmë që edhe familjarisht të kaloni sa më lehtë të periud. Falemderit doktor. Falemderit edhe ju, punë të mbarë.